Përshëndetje të nderuar shikues dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizioni 21. Në krye të këtij edicioni veçojmë samitin e Komunitetit Politik Evropian që mblodhi liderët e 47 vendeve evropiane përfshirë edhe presidentën e Kosovës. Presidentja Vjosa Osmani ka refuzuar të takoj presidentin Serb Vučić për para se të vendosen sankcionet ndaj tij. Në samitin e liderve evropian në Spanjë, presidentja Osmani tha se fillimisht duhet të ketë sankcione ndaj Serbis, pastaj të fillohet me dialog. Presidenti Serb Vučić paralajmëroi biseda të vështira në Granadë, ndërkohë që kryeministri i Shqipërisë Edi Rama kërkoi masa për të parandaluar, siç tha, më të keqen. Megjithse u njoftua se liderët evropian po provojnë që të realizojnë një takim ndërmjet presidentes Osmani dhe atij Serb Vučić në marginat e samitit të Granadës, ishte vetë presidentja e Kosovës që mbylli këtë çështje duke refuzuar takimin pa u sankcionuar Serbia pas sulmeve terroriste në veri të vendit. Nuk ka arsye për të takuar për para se të vendosen sankcione ndaj Vučićit. Sankcione fillimisht dhe pastaj do të flasim për të tjerat. Mendoj se hapi i parë që duhet merret janë sankcione ndaj Serbis. Nëse nuk ka sankcione ndaj Serbis, ata do të abuzojnë me dialogun për normalizim, si një proces për mes cilit fytyra e Vučićit si agresor do të normalizohet, në vend të një procesi për mes cilit marrëdhëniet ndërmjet Kosovës dhe Serbis janë normalizuar. Presidenti i Serbisë Vučić ka paralajmëruar se në marginat e samitit do të ketë disa takime bilaterale, të cilat i ka cilësuar si të vështira. Pres një ditë të vështirë dhe të lodhshme, por shpresoj në një lloj përparimi. Do të duhej të flas me Rishi Sunak dhe pastaj kemi gjithë ato mbledhje. Do të takohem me përfaqësuesin e lartë për politikë të jashtme të BE-s Josep Borrell dhe me presidentin e Francës Emmanuel Macron. Presidentja Osmani tha se faktori ndërkombëtar ka shumë dëshmi dhe duhet t'ia thot Vučićit se ajo që ndodhi me 24 shtator në veri të vendit erdhi me urdhër të Serbisë. Pra, i shok të hapa si vjojnë, sankcione ndaj Serbis, garancat sigurisë për Kosovën dhe kur t'i kemi këto, me shprej se Serbia do të mësoj nga mësimet se përdorimi i forcës nuk është zgjidhje që duhet kërkojmë, por zgjidhja për para është dialogu dhe pacha. Fatkeqësisht ata flasin për pacin, por derisa po flasin ata, kanë trupat ushtarake për rreth kufirit me Kosovën dhe ata duan të rrisin numrin e tyre. Ne e njohim këtë porosi nga e kaluara, mësim nga Miloševiqi nga vitet e 90-ta, është gjithashtu edhe nga mësimet e Putinit në vitin 2014. Ata thonë se e duan paqen dhe se nuk kanë të bëjnë asgjë me sulmet, por aktualisht duart e tyre janë gjithandej. Ajo që ka ndodhur më 24 shtator në Kosovë është kryer me urdhrat e liderëve nga Serbia. So I see the steps as follows: sanctions against Serbia. Edhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama tha se bashkësia ndërkombëtare duhet të merë masa ndaj Serbisë për para se të bëhet vonë në Kosovë. War is a very big word. Lufta është të fjalë e madhe, por për para se të bëhet shumë vonë, masat duhet të ndërmerën dhe ne po e përcjellim nga afër situatën. Është me rëndësi që ka një vullnet të fuqishëm dhe lëvizje brenda NATO-s që të forcoj misionin e KFOR-it në veri, sepse kufiri atje është bërë plotësisht i hapur dhe gjitha llojet e armëve dhe trafikimi kriminal po ndodh. Njëkohësisht ne shpresojmë se dialogu do të rifillojë. Në samitin e Granadës në Spanjë pritet të diskutohet për situatën e fundit në Kosovë pas sulmit terrorist serb në Banjsk të Zveçanit. Edhe zëvendës kryeministri Besnik Bislimi tha sot në Bruxelles se gjërat në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë i ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian nuk mund të jenë më njësoj pas sulmit ndaj policisë e Kosovës nga një grupi armatosur serbësh në 24 shtator në veri të vendit. Bislimi, i cili është edhe krye negociator i Kosovës për dialogun me Serbinë, tha gjatë një ligjërate në Qendrën për Politikat Evropiane në Bruxelles se së pari duhet të hiqen masat ndaj Kosovës, ndërsa Serbis nuk duhet t'i lejohet të bëj agresion përsëri ndaj Kosovës. Partia në pushtet lëvizjeve të vendosje thot se sulmi në Banjsk të Zveçanit shpërfaqi qartë aspiratën e presidentit Serb Vučić për ndarjen e veriu të Kosovës. Deputet të kësaj partie thonë se është mëse e qartë se plani i Serbis ka qenë aneksimi veriut. Opozita ndërkaq vlerëson se sulmi në Banjsk është vetëm fillimi i përpjekjeve të Serbisë, jo vetëm për ndarjen e veriut, por
për destabilizimin e gjithë Kosovës dhe rajonit. Sulmi terrorist ndaj policisë së Kosovës në Banjsk po shihet si përpjekje dështuar e Serbisë dhe presidentit Vučić për ndarjen e veriut të Kosovës. Deputeti i partisë në pushtet Lëvizjes Vetëvendosje Adnan Rustemi thotë se pikërisht për shkak të dështimit të planit për aneksimin e veriut, presidenti Vučić po përpiqet ta shfaqësojë veten. Plani ka qenë i qartë për të krijuar një gjendje faktike të aneksimit të veriut të Kosovës. Aleksandri Vučić po përpiqet të shfaqësojë veten dhe shtetin serb duke hedhur përgjegjësinë tek antarët e këtij grupi terrorist, por kjo është një përpjekje pa shpresë sepse vetëm gjë që Aleksandri Vučić nuk e ka ditur në lidhje me këtë sulm agresioni është fakti që ky operacion do të dështojë. Domthonë pikërisht e ka dështuar ai po përpiqet të distancohet, por që të gjitha faktët dëshmojnë jo vetëm prova që kanë nxjerrë policia e Kosovës, por edhe vetën ngjarjet që kanë ndodhur në Beograd më pas e konfirmojnë e vërtetojnë që Serbia qëndron brapa këtij akti të agresionit mbi territorin e Kosovës. Deputeti i PDK-s Elmir Eçica ndërkash vlerëson se sulmi në Banjsk është vetëm fillimi i planit të Serbisë, jo vetëm për ndarjen e veriut, por për destabilizimin e gjithë Kosovës. Kjo çështje është më e ndërlikuar, më e komplikuar. Unë mendoj që ai veprim dhe aksi janë dhe ato veprime dhe aksionet e mundshme janë përgatitur për një kohë të gjatë dhe nuk besoj që është të fundi. Unë mendoj që është të fillimi dhe do duhej që të institucionet edhe të sigurisë, po edhe politikët diplomatike të jenë shumë të kujdesshme në këtë aspekt. Në gjovët të përndarit të veriut për të destabilizim të tërsishëm të Kosovës, dhe ne kemi thënë sa e sa herë e përsërisim edhe tashtë. Zgjidhja vetme është që të përmbyllet ai problemi i hapur që është me Serbinë dhe mund të përmbyllet nëse institucionet e Kosovës, kryeministri në këtë rast, ka partneritet të padiskutueshëm, të parezerë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Vendet e Bashkimit Evropian. Për profesorin e marrëdhënieve ndërkombëtare Arben Fetoshi, sulmi në Banjsk duhet të shihet si ndryshim i strategjisë së Serbisë në betejën e saj për veriun e Kosovës. Natyrisht që në koordinim të plot me aleatët, me KFOR-in dhe EULEX-in, jam i bindur që është garantuar suksesi i operacionit të policisë tonë kundër kësaj bande kriminale të mbështetur dhe sponsorizuar nga Serbia. Mirë po, kjo s'do të thotë që ka përfunduar gjithçka. Me këtë duhet të them që situata e krijuar pas 24 shtatorit duhet të shfrytëzohet me kujdes dhe maturi, duke i u kthy me çdo kusht koordinimit me aleatët, me qëllim që të krijohen parakushtet për të kthyn procesin e dialogut dhe për ta detyruar Serbinë që të lëvizë në drejtim të njohjes së Kosovës. Më 24 shtator në Banjsk të Zveçanit, policia e Kosovës u sulmua nga një grup terrorist serb, nga kumbeti i vrar një pjesëtar i saj dhe u plagosën 3 të tjerë. Zhvillimet në veri të Kosovës ishin temë e nxehtë debati në Parlamentin e Shqipërisë. Edhe pse në rendite ishin pika të tjera, po thuajse pjesa më e madhe e seancës kaloi duke diskutuar për Kosovën me akuza të ndërsjella pushtet opozitë. Seanca e posaçme për rezolutën për të dënuar agresionin serb në fshatin Banjsk të Zveçanit u caktua të mbahet më 12 tetor, por për opozitën do të duhej të mbahej sot. Në kuvendin e Shqipërisë, krahas çështjeve të mbrendshme, një pjesë e mirë e diskutimeve u zhvillua për Kosovën, madje me akuza të ndërsjella pushtet opozit përkundër thirrjeve që për këtë çështje duhet të ketë një unitet. Ministri i Mbrendshëm Taulant Balla tha se Shqipëria ka një qëndrim të fortë në lidhje me situatën në veri të Kosovës, ndërsa akuzoi opozitën për tendenca që bien ndesh me realitetin. Por ajo që më vjen shumë keq është përpjekja e opozitës në Shqipëri për të krijuar një situatë pa kuptim në kuvendin e Shqipërisë në kohën kur kuvendi i Shqipërisë duhet të ketë vetëm një mesazh, atë të përbashkimit, të miratimit, të projekt rezolutës të paraqitur nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste ku jeni të mirëpritur të kontriboni. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha agresionin serb në Banjsk e konsideroi çështje urgjente, andaj kërkoi që në këtë seancë të diskutohet vetëm për Kosovën. Sa e vështirë është të japim një sinjal përmes veprave dhe jo fjalëve dhe të japim fund dakordësimeve për ta shtyrë Kosovën për javën e ardhshme. Nuk ka
pse ta shtym Kosovën për javën e ardhshme. Ta bëjmë sot, ta bëjmë tani. Aq më shumë që pritshmërit qen kanë dhe duhet jenë për një qëndrim të përbashkët. Si rëndom më jashtë ndaj pushtetit ishte kreu i grupit të rithemelimit të Partisë Demokratike Sali Berisha, duke akuzuar Ramën për deklaratën se verju i Kosovës është tokë e askujt. Nuk ka deklaratë më antishqiptare. Nuk ka deklaratë më të shpifur se kjo deklaratë. Po të pyesun ju, se cilin prej jush qeni këtu dhe çdo shqiptar, po përse derdhi gjakun, fali jetën për të bërë i pavdekshëm afrim bunjaku? Ku vraj? U vrapi Krisht në veritë Kosovës, në mënyrë që aty të sundoj rendi, ligji dhe rregulli. Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi bëri thirrje për unitet politik rreth çështjes së Kosovës. Edhe jemi të gjithë bashkë kur vjen fjala për interesin ton kombëtar. Dhe Kosova është prioriteti kryesor i të gjithë shqiptarëve dhe të gjitha partive politike. Partia Socialiste dhe ajo Demokrate kanë paraqitur nga një rezolut në përmjet të cilave dënojnë agresionin serb në Kosovë, për të cilën pritet të diskutohet në seancën e 12 tetorit. Qeveria e Kosovës ende nuk është prononcuar rreth propozimit të presidentës Vjosa Osmani për një draft statut për asociacionin në bashkëpunim me SBA-t. Përfaqësuesit e pushtetit thonë se qeveria duhet ta bëjë vetë draftin, i cili duhet të përkrahet edhe nga ndërkombëtarët. Opozita ndërkaq shfaq shqetësimin se vonesa e qeverisë në këtë çështje mund të ketë pasoja. Pavarësisht se i gjithë spektri politik në vend kërkon koordinim me SBA-t për të gjitha çështjet e rëndësishme për shtetësinë e Kosovës, ideja e presidentes Osmani për hartimin e draft statutit për asociacionin në bashkëpunim me SBA-t ka mbetur e ngrirë. Përfaqësuesit e pushtetit e përkrahin çasjen e presidentes për themelimin e komunave me shumicë serbe, por deputeti i vetëvendosjes Arber Regjaj thotë se qeveria duhet ta shkruajë draftin e saj, që sipas tij ai nuk duhet të kundërshtohet nga faktori ndërkombëtar, ashtu si që kundështua një propozimi Kurtit në Bruxelles. Kosova nuk është polë blokuse, mirë po edhe kure ka thonë presidentja, gjithmonë e ka posë për asysh që në Kosovë ka ndodhë një akt terrorist. Kurti va ka thonë pra në dialog në dërmjetëzve aty, po edhe SBA-s që unë jam i gatshëm të marrë edhe të shkruj vetë draftin e asociacionit, dhe kjo gjë nuk është pranua tërë. Pra po kalojmë të një ide Kurtit, ku draftin të shkruaj vetë Kosova, mirë po kur të shkruan Kosova, pas taj e të mos refuzohet, sepse drafti cilën e shkruan zotri Kurti nuk do të ketë kompetenca ekzekutive. Opozita e vlerëson pozitivisht reflektimin e presidentes Osmani dhe kryeministrit Kurti se duhet bashkëpunim me SBA-t për çështjen e asociacionit dhe dialogun. Deputeti i LDK-s Armen Zema i tha se padëgjushmëria e deritanishme e pushtetit i ka sjell vetëm të lashe Kosovës. Rikthimi në rrugën e drejtë që i takon Kosovës në një partneritet qëndrushëm me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mendoj që është një hap pozitiv në reflektimin edhe të presidentes, por edhe të qeverisë së Kurti. Pavarësisht temave, siç është ose draftimi i statutit për asociacionin, por edhe tema tjera që ndëlidhen me procesin e dialogut. Kjo ka qenë thirrja jonë që këta të jenë përgjegjshëm, të jenë vëmendshëm. Deputeti i AK-s Palekaj tha se SBA-ja duhet të jetë palë garantuese për draftin e asociacionit. Nëse Kosova është e vëmendshme, qeveria Kosovës është e vëmendshme dhe i koordinon punët me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe merr garancion që nuk do të ketë nivel 3 qeverisës dhe nuk do të ketë kompetenca ekzekutive, do të zgjidhet çështja. Ka sinjale se faktori ndërkombëtar mund të hartojë një draft të asociacionit, sikurse propozimin franko-gjerman, për shkak se qeveria nuk ka prezantuar një draft për themelimin e këtij mekanizmi, por deputeti i vetëvendosjes Arber Regjaj thotë se një gjë e tillë është e papranueshme. Nuk është theksuar, nuk është që nuk është thënë, mirë po ajo nuk pranohet. Pra Kosova ka në jemi në kuvend, apo i ka këta deputet cilët në rastin më të keq e votojnë një draft të dhe rëzojnë, ka institucionet e veta.
pra nuk mund vije një draft të dhunshëm, merre ose leje. Pas tensioneve të fundit në veri të vendit, SBA-ja ka ritheksuar si çështje urgjente themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, duke garantuar se nuk e përkrahin një asociacion me kompetenca ekzekutive. Vazhdojmë edicionin me zhvillimet në seancën e sotme të Kuvendit, ku kryeministri Albin Kurti ka kritikuar deputetët e opozitës për mos votimin e marrëveshjeve ndërkombëtare, duke theksuar se nga kjo çasje po humbin vetëm qytetarët. E menjëhershëm ishte reagimi i deputetëve opozitar, të cilët e kritikuan Kurtin për shpërfillje të opozitës. Kryeministri Kurti tha se qeveria do ta çojë mandatin deri në fund, pavarësisht nëse opozita i voton apo jo marrëveshjen ndërkombëtare, të cilat sipas tij janë në dobi të qytetarëve. Por me këtë mosvotim nga opozita humbin qytetarët, sepse projektet nuk bëhen. Detyra opozitës është tregojë se si mund bëhet më mirë, e jo ta bllokojë punët në kurrës qytetarëve. I menjëherë shumë ishte reagimi i kreut të PDK-s Memli Krasniqi, i cili Kurtin e konsideron si qëta shembulin më të keq të opozitarit që ka pasur Kosova. Ju venit kërkoni sot këtu konstruktivitet nga opozita, kur qasja juaj mund tjetë gjithka vetëm konstruktive s'ka qenë që nga dita që keni marrë dëtyrën e kryeministrit. Dhe jo vetëm në raport me përfaqësues të qytetarëve që janë nga partitë opozitare, por para gjithash në raport me qytetarët. Ndërkaq deputeti i LDK-s Armen Zemaj tha se i votojnë marrëveshjet ndërkombëtare përveç njërës që sipas tij është në dëm të buxhetit të vendit. Se ne i votojmë marrëveshjet ndërkombëtare. Një marrëveshje ndërkombëtare nuk e votojmë, e ajo marrëveshje ndërkombëtare është në disfavor të buxhetit të Republikës së Kosovës. Andaj vazhdoni me sfilada, vazhdoni me populizëm, vazhdoni me demagogji, por kjo nuk ju bën derë. As deputetja e AK-s Time Kadriaj nuk e kurseu Kurtin nga kritika, duke thënë se shumica parlamentare nuk e ka përkrahur asnjë nism të opozitës. Cilla nism e opozitës e keni votu, e keni përkrah. Edhe nëse nuk ka pas asgjë politike, ju asnjëherë nuk keni votuar asgjë. Atëherë apo na shihni neve si opozitë, veç bota kur ju ne bëritëm qeverisë. Vlera e marrëveshjeve që janë në pritje për miratim të i kalon shifrën prej 360 milion euro, bëri të ditur kryeministri Kurti. Por me këtë mosvotim nga opozita humbin qytetarët. Rezoluta e propozuar nga PDK-ja për fuqizimin e policisë së Kosovës nuk hyri as në rendite. Kjo rezolutë u mbështet nga LDK e AK, por jo nga partia në pushtet lëvizjeve të vendosje. Lëvizjeve të vendosje nuk i dha përkrahje rezolutës së Partisë Demokratike të Kosovës, me të cilën synonte mbështetjen për policinë e Kosovës, që në afat prej dy javësh të prezantonte para kuvendit projekt ligjin për pensionimin e parakoshëm të policisë, buxhetin e mjaftueshëm për sigurimin shëndetësor dhe përmbushjen e obligimeve për shtesat e rrezikshmërisë. Në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, ju propozoj që ta plotësojmë ndryshojmë rendin e ditës së kësaj seance. Ashtu si që shumë unik, para një jave, ku votuam një rezolut e cila dënon aktin e dhënshëm agresionin e Republikës së Serbisë ndaj Republikës së Kosovës, sot është jashtëzakonisht e rëndësishme që të jemi unik, që pjesë e rendit të ditës së kësaj seance të jetë një rezolut me cilën do ta mbështesim policinë e Republikës së Kosovës. Pra kjo rezolut përmban tri pika jashtëzakonisht e rëndësishme përmes të cilave Kuvendi i Republikës së Kosovës hynë një agent mbështetëse dhe po ashtu edhe qeveria për policinë e Republikës së Kosovës. Kërkesat të cilat siç u prezantuan kanë edhe implikime buxhetore edhe procedurë ligjore të diskutojmë në mënyrë që të kemi një hartëzim të mirë fillt të kohës dhe agendës legislative. Ne gjithsesi qëndrojmë të gatshëm të kontribuojmë e natyrisht janë edhe përfaqësuesit të qeverisë këtu që mund të deklarohen për procese të cilat janë në vimësi. Për dallim nga vetvendosja, partitë të tjera opozitare mbështeten PDK-n. Për shkak të mos pjesëmarrjes së deputetëve të listës serbe, kuvendi dështoi ta votojë përfshirjen e konventës për persona me aftësi të kufizuara në kushtetutë.
Federacionin e Komunave Serbe, se sa që sot ne të kemi një... Pozit dhe opozit përkrahën propozim amandamentin që ka të bëj me të drejtat e personave me aftësit kufizuara. Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia, duke i ftuar deputetët që të votojnë këtë amandament, tha se sistemi kushtetues i Kosovës i ka dhënë vetës detyrë parsore që t'i përmbahet detyrimeve sipas të drejtës ndërkombëtare, duke i dhënë prioritet traktateve ndërkombëtare. Konventa e Kombeve të Bashkuara për të drejtat e personave me aftësi të kufizuara fuqizon pasqyrën kushtetuese dhe ligjore për sa i përket mbrojtjes dhe avancimit të drejtave të personave me aftësi të kufizuara në të gjitha fushat. Andaj marr parasysh sa e rëndësishëm është ky amandamentim, ju lutem dhe ju ftoj që ta votoni këtë ndryshim kushtetues. Për rëndësinë e miratimit të këtij amandamenti foli dhe kryetari i Komisionit për Legjislacion Adnan Rustemi. Komisioni përkra amandamentin e propozuar në Ministrë 7 për amandamentimin e kushtetutës i vlerësuar me aktgjukimin e Gjykatës Kushtetuese të Republikës Kosovës KO 207-22, i cili ka konstatuar që amandamenti nuk pakson në asnjë mënyrë të drejtat e njeriut, përkundrazi avancon dhe zhvillon ato. Në debatin për këtë amandament kushtetues, shefi grupit parlamentar të PDK Sabelar Tahiri vuri në pa angazhimin më të theksuar të shtetit për këtë kategori shoqërore. Në emën të grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, mbështesëm dhe përkrojmë shqyrtim propozimin e amandamentit kushtetues 27 të që propozon Qeveria e Republikës Kosovës. Konsiderojmë që një amandament i tillë është jashtëzakonisht i rëndësishëm për mbështetjen e personave me aftësi të kufizuara në Republikën e Kosovës. Propozimin e ekzekutivit e përkrahu edhe LDK-ja, duke kërkuar veprime konkrete për përkujdesje maksimale ndaj personave me aftësit kufizuara. Grupi parlamentari LDK-së e vlerëson iniciativën që Konventa e Kombeve të Bashkuara për persona me aftësit kufizuara të bëhet pjesë e listës së marrëveshjeve ndërkombëtare dhe instrumenteve ndërkombëtare të cilat kanë prevalim juridik mbi çdo akt tjetër që ka miratuar dhe miratojnë institucionet e Kosovës. Shefi grupit parlamentar të AK-s Besnik Tahiri tha se ky amandament nuk kalon për shkak të bllokadës së listës serbe. Kemi një bllokadë, një bojkotim të deputetëve të listës serbska. Andaj cila është detyra jonë si deputet, përveç fjalëve të mira që i flasim dhe si qeveri, si kryeministër, të veprojmë në këtë temë që jemi sot. Ai propozoi që 2024-ta të jetë vit veprues për personat me aftësi të kufizuara. Autoritetet kosovare kanë humbur arbitrazhin me kompaninë Contour Global me çast do t'i detyrohen t'i paguajnë dëmshpërblim 20 milion euro. Avokatura shtetërore ka pranuar vendimin final të gjykatës ndërkombëtare të arbitrazhit. Vendimi arbitrazhit e obligon Republikën e Kosovës që t'ia paguajë Contour Global shumën prej mbi 20 milion euro. Avokatura shtetërore dhe përfaqësuesi ligjor i kontraktuar e kanë analizuar vendimin final të arbitrazhit dhe i njëjti do të sfidohet në gjykatën civile në Mbretërinë e Bashkuar, thuhet në njoftimin e Ministrisë së Drejtësisë. Kompania amerikane kishte çuar në arbitrazh Kosovën në dhjetorin e vitit 2020 lidhur me termocentralin Kosova e Re. Sipas njoftimit, më 24 maj 2020 ishte paraqarë të bëjë mbyllja e këtij projekti, por dështimi i arritjes në kohë dhe dështimi i disa tentativave për zgjidhje të kontekstit ka bërë që investitori të çojë Kosovën në arbitrazh. Përkaq tre muaj para liberalizimit të vizave për qytetarët e Kosovës, qeveria ka filluar fushatën e informimit rreth rregullave që duhet ndjekur nga 1 janari për të lëvizur në zonën Schengen. Kryeministri Albin Kurti theksoi se liberalizimi i vizave vlen vetëm për vizita afatshkurtra e jo për punë e studime. Nëse qytetarët keq përdorin liberalizimin, ata do të gjobiten. Datën e liberalizimit të vizave tashme kanë fiksuar të gjithë kosovarët, por shumë prej tyre nuk janë mirë të informuar për rregulla që duhet ndjekur nga 1 janari vitit të ardhshëm. Në rregulla që ju i lëshojnë vizat me dalë njerëz se s'po kanë çka me hongër, rinia jënë me sa kaqeve, pa punë, pa i dare, pa kërgjë. Për vejtë edhe 2-3 ditë më kanë vejtë. Edhe i ka. Ka më shpazë rënia, kanë me ikë për venet, me dalë në këqyrë në kënë më mija.
për të sa ofron kushte më të mira të punësimit edhe kushte më të mira të jetesës, më naqë po. Ndër mërgjimtarë thonë se kosovarët do të zhgënien me kushtet atje dhe përsëri do t'i kthehen vendit. Inshallah krejt dalin, vish me përvojë herë çka është jashtë, se këta po kujtojnë atje që i presin, hajde se na keni parë me thes atje. Por qëndrimet e qytetarëve mund të ndryshojnë nëse fushata dy mujore, të cilën e nisi qeveria, arrin të ketë sukses. Kryeministri Albin Kurti rikujton se liberalizimi vlen vetëm për vizita afatshkurtra familjare. Në të kundërtën, nëse qytetarët mundon ta keqpërdorin, do të sankcionohen. Liberalizimi, edhe pse do të thotë lëvizje e lirë, megjithatë duhet të kemi kujdes sepse përmban rregulla. Duhet të keni pasaportë, mund të udhëtoni vetëm 90 ditë brenda 180 ditëve, dëshmi mbi qëllimin e udhëtimit, ku do të qëndroni, mjetet mjaftueshme financiare dhe bilet kthyese. Pra, liberalizimi vizave është për vizita afatshkurtra e jo për studime apo për punë. Qytetarët, të gjithë ne së bashku duhet të jemi të kujdesshëm sepse shkeljet e rregullave edhe individualisht kur mlidhen pastaj mund të çojnë në xhoba dhe ndalesë hyrjes në zonën Schengen. Fushata vedisuese për liberalizimin e vizave fillojnë në Prishtinë, ndërsa do të vazhdojë edhe në komuna tjera, përfshirë edhe veriun e Kosovës. Fushata parashikohet të jetë në gjitha komunat e Republikës së Kosovës, ose spaku në gjitha rajonet e Republikës së Kosovës, pra nuk ka ndonjë dallim për ka gjeografia. Kalendarin e komunave mund ta gjeni në faqen tonë Integrimi Evropian në Facebook, do ta postojmë që qytetarët të dinë se kur është në komunën e tyre. Ata mund të vinë, mund të informohen se çfarë rregulla ka liberalizimi vizave, gjithashtu e kemi një quiz të lehtë me 5 pyetje ku qytetarët mund të fitojnë ndonjërin prej këtyre materialeve promovuese, por edhe një biletë për fluturimin e parë pa viza që është me një anar nga Prishtina në Vjenë. Më 18 prill të këtij viti, Parlamenti Evropian miratoi vendimin që qytetarët e Kosovës të lëvizin të lirë në vendet e Schengenit nga 1 janari i vitit 2024, ndërsa një ditë më vonë, më 19 prill, është nënshkruar akti ligjor për liberalizimin e vizave për Kosovën. Policia e Malit të Zi ka arrestuar një shtetas kosovar me inicialet MV në ndyshimin se ka kryer krime lufte kundër popullatës civile gjatë luftës në Kosovë. Gjykata e lartë në Podgoricë ja ka caktuar atij masën e paraburgimit ekstradues. Ai kërkohet nga Interpoli përmes unmikut për shkak të përfshirjes në një vepër penale sipas drejtorisë së policisë. Që nga përfundimi i luftës në Kosovë, rreth 70 persona janë dënuar për krime lufte para institucioneve vendore dhe ndërkombëtare. Një numër fermerësh protestuan kundër rritjes së çmimit të naftës në kohën e mbjelljes së grurit dhe kërkuan nga institucionet kontrollim të tregut. Ankesa pati edhe për cilësinë e farës së grurit. Sipas tyre, fondet milionshe të qeverisë për bujqësinë asnjëherë nuk po shkojnë në vendin e duhur. Federata Sindikale e Bujqëve të Kosovës është shqetësuar për rritjen e çmimit të naftës në periudhën e mbjelljes së grurit dhe kërkojnë nga shteti që të kontrollojë çmimet. Problem për bujqit është edhe cilësia e farës së grurit. Fermeri Mehdi Bresila thot se furnitorët po sillin fara jo adekuate për mbjellje. Që kanë pas dëmën vazhdimësi, pse e kanë fol vetëm të drejtën. Problemi është që na pasoja kemi të shumanshme, kemi pas prej zyrtarve, në vazhdimësi prej zyrtarve të Ministrisë Bujqësisë, po në të njëjtën kohë kemi pas dëmë edhe prej furnitorëve. Dume përmen para një vit e gjysë rastet më të reja, më të fresta, kur një kompani, e cila është e përfaqëson superiorin e Serbisë, në sjellë fara në vazhdimësi me vitet e tona, me decenin në sjellë fara falsë dhe askush nuk merr masa për ta. Kryetari i sindikatës Tahir Tahiri tha se kanë kërkuar Ministrisë së Industrisë dhe Tregtisë që të ndërmarrin masa ndaj bizneseve të cilat po ngrisin çmimin e naftës, në kohën kur bujqëve ju duhet më së shumti. Problemi numër një për neve është rritja çmimit naftës, mu në prag të mbjelljeve vjeshtore, mu atëherë kur bujqve, fermerve, ju duhet më shumë të nafta, edhe
naftëtorët e dinë se në këtë periudhë kanë shitjen më të madhe të naftës dhe pikrisht në këtë moment po e shfrytëzojnë për ngritjen e çmimeve, kur e dinë që bëqet ju duhet patjetër nafta, nuk kanë çare për përdorë naftë. Problemi numër 2 është thatësia e madhe e cila po dominon në Kosovë dhe pjesa dërmuese, më thëmë 90% të bëqve nuk kanë mujtë me bo pregaditje, nuk mund të hynë për ora për të bo lavrimin. Këtu fajtor është klima, është natyra dhe mirë po na duhet të cekemi si problem. Fermeri Mehdi Bresila adresoj kritika dhe për shpërndarjen e fondeve nga qeveria. Tash këtë vit po thujnë se kanë dollë kriterje të reja, është jenë lesu procedurat, sepse unë si farmer paguj 10 mijëra euro në vit, tatime, paguj punëtor, tregull, kam qartullim. Nuk është kriterë, as kjo, as kjo, as kjo. Qesin kriterë vetëm për me fitu njerëzit cilët janë të lidhën drejt për drejt me aktet e zyrtarëve të Ministrisë Bujqësisë dhe na dalin viktima këtu. Na dalin viktima sepse bujqësia nuk zhvillohet me përfitues. Sipas fermerëve, fondet milionshë për bujqësi në të shumtën e rasteve nuk kanë shkuar në vendin e duhur. Banka Qendrore e Kosovës për herë të parë organizoi forumin për financim të qëndrueshëm. Me këtë rast u theksua nevoja për investim të gjelbër në vend dhe ndihmë më të madhe për sektorin privat. Me pjesëmarrjen e mbi 140 personaliteteve nga e gjithë bota, sot u trajtuan disa nga sfidat që kanë hasur bankat këtë vit. Guvernatori Bankës Qendrore të Kosovës, Ahmet Ismaili, tha se Banka Qendrore e Kosovës është duke punuar për të përmirësuar qëndrueshmërinë e sistemit financiar në vend dhe për të ndërtuar kapacitetet e brendshme për zbutjen e ndikimeve klimatike. BCK do të punoj për të ndërtuar kapacitetet e brendshme, duke rritur bashkëpunimin me institucionet vendore dhe përgjegjëse për zbutjen e ndikimeve klimatike. Në këtë drejtim, edukimi financiar ose pjesëmarrja në forume të tilla për të rritur ekspertizën dhe njohuritë në këtë fushë është pjesë e planeve. Kryeshefi ekzekutiv i Shoqatës Bankare të Kosovës, Petrit Balia, tha se BCK ka ofruar mbështetje për bizneset për të tejkaluar inflacionin. Inflacioni bashkë me faktorët e tjerë ekonomik ka krijuar një gjendje ku fondet janë rritur dhe banka shtyrë të rreskamatet për të tejkaluar inflacionin. Kjo ka qenë sfidë si për bankat ashtu edhe për huazuesit. BCK ka treguar një përkushtim të madh për të tejkaluar dhe ka ofruar mbështetje për bizneset për të tejkaluar inflacionin. Menaxheri rajonal për Ballkanin Perëndimor, Nikolas Markier, tha se sektori privat luan rol kritik në këtë mes, derisa shtoi se janë të përkushtuar që t'i dalin në ndihmë këtij sektori. Në vitin fiskal 2023 kemi 6.7 miliard financim lidhur me klimën dhe 8 miliard të tjera nga burimet të dyta që të përfshim banka qëndrore në të gjitha këto përpjekje. Qëllimi jon është të mbështesim projekte financiare të qëndrueshme me 30% deri në vitin 2030. Kristof Fuchs nga ambasada e Zvicrës në Kosovë tha se duhet të ndihmohet më shumë sektori privat. It has on our planet and on our future. Rreziku që i ka noset tokës son, sigurisht se prej të gjithë kompanitë, bankat dhe këto asete tona ndryshojnë rregullore të shumta. Transparenca sa i përket impaktit mjedisor i lejon investitorët që të marrin vendime në mënyrë efikase dhe të qasen sektorit financiar duke shmangur çfarëdo keqkuptimi në fushën e zhvillimit të qëndrueshëm ekonomik. Ne promovojmë investime të qëndrueshme, vazhdojmë të mbështesim palet me rëndësi në Kosovë. Forumi për financim të qëndrueshëm organizohet nga Banka Qendrore, Shoqata e Bankave të Kosovës dhe disa partnerë të tjerë. Për më shumë informacione klikoni në portalin ton rtv21.tv. Mirëmbëjtje.